Drejsa faktorët vendor refuzojnë të gjejnë zgjidhjet e përbashkët, faktori ndërkombëtar vazhdon delegimin e përfaqësuesve të vet për gjetjen e kompromisit. Nesër në vendarrin zyrtari i lartë amerikan Hoyt Yee, ndërkohë që gjykata kushtetuese do të shqyrtojë nismën e BDI-s për kushtetueshmërinë e vendimit për shpërbërje të kuvendit, apo përfiton opozita jashtëparlamentare nga svaritja e gjetjes së zgjidhjeve, ka kushte reale për rishqyrtim të kushtetutës siç kërkojnë këto parti, apo bëhet fjalë për marketing politik. Sonte të ftuar në Klik Plus Amir Elezi nga Lëvizja Besa, Bekim Tateshi nga LRPDSH, Muhamet Ismaili nga Uniteti dhe analistët Abedin Zymberi dhe Visar Ademi. Na ndiqni.